Ne gjetëm fushë me vulkane shumë të mëdha të akullta, vjen zbulimi madh nga NASA që nuk është parë ndonjëherë më parë. Shkencëtarët e NASA së fundmi nga të dhënat e tyre kanë zbuluar fakte të reja në planetin e Plutonit që dëshmojnë se aty mund të jetohet. Ekipi i astronautëve nga imazhet e marra nga një anije kozmike NASA-s, New Horizon, në sipërfaqen e Plutonit theksojnë se kanë mundur të zbulojnë akullnaja që nuk ngjajnë me ato që janë gjetur më parë në sistemin diellor. Ne gjetëm një fushë me vulkane shumë të mëdha, të akullta që nuk ngjajnë me asgjë tjetër që kemi parë më parë në sistemin diellor, ka thënë Kelsey Singer, shkencëtar e lartë kërkimore në Institutin Kërkimor Jugperëndimor në Boulder, Colorado, dhe autore një studimi të ri të botuar në revistën Nature Communication. Sipas asaj, zbulimi tregoi se planeti i vogël ka ende shumë surpriza për ne dhe mund të jetë më i besueshëm për jetën që besoi më parë, thon studiuesit. Zona mbuloi 621.000 lje përgjatë një pellgu të lashtë me ndikim. Dy nga kupolat e tij më të mëdha vulkanike janë afërsisht sa vulkanet me bazë në tokë, duke përfshirë Mauna Loa në Hawaii dhe vulkani më i madh në botë për nga vëllimi. Meqense zona në vetvete nuk ka asnjë krater të ri, me ndikim, studiuesit sugjerojnë se vulkanet masive të akullit nuk janë në fakt aq të vjetër dhe janë formuar si rezultati i nxehtësisë së mbetur në buron nga brendësia e planetit të vogël. Kjo do të thotë se Plutoni ka më shumë nxehtësi të brendshme nga sa mendonim se do të kishte, që do të thotë se ne nuk e kuptojmë plotësisht se si ndikojnë trupat planetar, ka thënë Singer. A është një zbulim intrigues që shtohet teorive ekzistuese rreth asaj që shkencëtarët besojnë se është oqeani i madh nën toksori i Plutonit. Vulkanet mund të jenë dëshmi se uji i lëngshëm është më afër sipërfaqe se sa mendohej më parë. Kjo mund të ndikojë gjithashtu në aftësinë e planetit për të strehuar jetë, por është ende pak e vështirë.